Sokolmjaca i autori vrasjes Arbin Leshit dhe i flagosi si Indrit Shaqas ka pranuar të bashkëpunim e drejtësin për të zbardhur ngjarjen e rënd të 15 djetorit të vitit 2023 brënda burgut të sigurisë lartë në Peqin, ndonë se nuk pranoj të dëshmonte kur ndodhi ngjarje e rënd me sa duket e tuesit e kanë bindur Mjacajn për dëshmuar. Sokolmjaca i dyshohet se u pagua për të vrarë Arbin Leshin, ndonë se një gjithë të tila i e mohoj. Leshi u qëllua me plumë nga drejtaria qelis nga Mjaca, i cili kreu një vrasje të mirë organizuar. Sokolmjacaj, Indrit Shaqa dhe viktima Arbin Leshi ishin të tre të dënuar me burgim të përjetshëm për ngjarje të rënda kriminale. Mjacaj u dënuan me burgim të përjetshëm për një vrasje të dyfish të kryer në 3 korrik 2015 në fshatin Prekal të Dukagjinit, ku ai pasi grabiti dy shtetas çeka i ekzekutoi ato. Për këtë ngjarje Mjacaj u arrestua 2 ditë më vonë. Arbin Leshi që mbeti viktim po ashtu ishte dënuar për jetë për vrasjen e Agim Hoxhës në Britaninë e Madhe. Ngjarja ndodhi në prill të vitit 2012 ku ai e dogj dhe gjallë Hoxhën brenda automjetit të tij. Për këtë ngjarje u dënua dhe Afrim Leshi, vëllai i Arbenit, i cili pranoi para gjykatës britanike se kishte bashkëpunuar në shfarosjen e trupit të viktimës. Leshi njihej si shpërndarës i lëndëve narkotike në atë kohë në Angli, ndërsa Indrit Shaqaj ishte i dënuar për vrasjen e dy të moshuarve në qytetin e Durrësit, konkretisht më 2 shtator të vitit 2014, ku ai hyri për t'i grabitur ato.